Kryeministri Edi Rama ka kujtuar sot në ditën e pavarësisë 60 vjetorin e lindjes së heroit legjendar nga Kosova Ademi Jashari, i cili u dhoqi ushtrinë çlirimtare. Me anë të një postimi në Facebook, Rama nderon figurat e tij, ndërsa thot se erdhi në këtë botë ditën e flamurit dhe iku pasi e la trupin si një monument të shtrirë. 68 vite më parë Ademi Jashari erdhi në këtë botë në ditën e flamurit kombëtar dhe iku nga kjo botë pasi e la trupin pa jetë si një monument të shtrirë në mesin e shtëpisë. Ku mbante flamurin kombëtar, shkruan Edi Rama. Kujtojmë që kreu i qeverisë së bashkë me Presidentin Begaj dhe kryetaren e kuvendit vizituan sot Vlorën për festën ceremoniale të flamurit, ndërsa në kryeqytet u mbajtë e parada shqiptarëve. Për herë të parë në vendin tonë, ku të shumtë ishin qytetarë të mbar trojeve shqiptare për të festuar këtë ditë solemne.